Vëllezër besimtar, falënderim e takon Allahut të lartëmadhruar i cili na mësoi që të arrijmë këtë muaj të bekat. Muajt të Ramazanit i cili Allahu i lartëmadhruar në këtë muaj ka zbritur Kur'anin i cili është dritë, nur për besimtarët. Falënderim e takon Allahut të lartëmadhruar i cili na dha jetë që të përjetojmë këtë ditë dhe e lusim Allahun lartëmadhëruar që na japë jetë që ta përfundojmë Ramazanin. E kjo për shkak se në këtë muaj mirësitë e Allahut të lartëmadhëruar janë të shumta. Mëshira e Allahut të lartëmadhëruar është e shumtë. Por megjithatë në këtë muaj kërkohet për nesh sakrificë dhe mund. Në këtë muaj për nesh kërkohet që të jemi më të mirë, që të përmirësojmë veten, mos të jemi si që kemi qenë për para Ramazanit, por të jemi ndryshe, të jemi më ibadetshëm ndaj Allahut të lartëmadhëruar, të jemi më të mirë ndaj njerëzve. E sot me lejen Allahut do të flasim pikërisht për këtë temë, si të jemi të mirë dhe si të bëjmë mirë, dhe se cila është shpërblimi e atyre që bëjnë dhe veprojnë mirë. Allahu i lartëmadhëruar thot në Kur'an: "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Dhe bëni mirë, se me të vërtetë Allahu i lartëmadhëruar i don ata të cilët bëjnë mirë. Gjithashtu Allahu i lartëmadhëruar thot: "Wallahu ma'al muhsinin." E Allahu është me ata të cilët bëjnë mirë. Gjithashtu Allahu i lartëmadhëruar thot: "Lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada." Ata të cilët bën dhe vepruan mirë do të kenë mirësi, bereqet në xhenetin e Allahut të lartëmadhëruar. Ata të cilët vepruan mirë, si shpërblim të tyre do ta kenë xhenetin. Allahu më pas thot "wa ziyada." E si shtesë, e si diçka ekstra. Besimtarët e cilët sakrifikuan në këtë dunja, vepruan mirë, usollën mirë me njerëzit, dhe ta shohin ftyrën Allahut të lartëmadhëruar. E kjo është një emeti mirësie më e madhe që i ndodhë besimtarëve në xhenetin e Allahut. Dhe zë besimtarë, fjale mirësi në Kur'an është përmendur 35 herë. Profeti Allahut sallallahu aleyhi wasallam thot: "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay." Allahu thot, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam e ka bërë detyrë që njeriu ta përsosi çdo vepër, pra ta bëjë atë vepër në mënyrë të mirë. Që do të thotë, nëse ti ke probleme të folurën, përmirësoje të folurën. Nëse ke probleme marrëdhëniet me njerëzit, përmirësoje marrëdhëniet tuaja me njerëzit. Vëllezër besimtar, ihsani, mirësia, bërja mirë ka qenë punë e profetëve dhe është profesion i profetëve. Dhe ne në këtë muaj po dyshim që shembull tyra jynë, shembull tyra jon duhet të jenë profetët e Allahut të lartëmadhëruar, njerëzit e mirë. Allahu i lartëmadhëruar thot në Kur'an: "Wa qulu lin-nasi husna." E kur të flasësh të Allahu i lartëmadhëruar, fol vetëm se mirë. Thua njerëzve vetëm se mirë. Gjithashtu, në sjelljen tënde thot Allahu i lartëmadhëruar: "Wa wasayna al-insana bi-walidayhi ihsana." "Wa wasayna al-insana bil-walidayni ihsana." Dhe ne kemi urdhëruar njeriun që me prindrit e ti të sillet sa më mirë. Sjellja me prindrit është grada më e lartë. Por kështu duhet të sillemi me çdo kënd, me çdo njeri. Musa alayhi salam, i cili ishte profeti i Zotit, i cili u rrit në shtëpinë e Firaunit, por megjithatë ai nuk harroi që të ndihmonte Beni Israilit.
Të ndihmon të njerëzit të cilët ishin të persekutuar. Të ndihmon të njerëzit të cilët pra ishin dhe u trajtonin keq nga Firauni. Allahu i lartëmadhuar thot në Kur'an për Musain: "Walamma balagha shuddahu ataynahu hukman wa ilma, wa kadhalika najzi al-muhsinin." E kur Musai pra arriti që të bëhet pra i pjekur, ati i dham ne thot Allahu i lartëmadhuar urtësi dhe dituri. "Wa kadhalika najzi al-muhsinin." E ne në këtë formë i shpërblejmë ata të cilët pra bëjnë mirë. Jusufi alayhi salam, i cili u keq trajtua nga vëllezërit e tij, u largua nga shtëpia, u dëbua nga shtëpia. Kur erdhi momenti që Jusufit i u dha post, Jusufi alayhi salam çfarë bëri me vëllezërit e tij? Vetëm se i fali ata. I ndihmoi ata. Gjithashtu edhe kur u bë ministër, ishte i përpikt në atë detyrë që Allahu i lartëmadhuar pra i dha atij. Ishte i përpikt në atë detyrë që Allahu i lartëmadhuar i dha atij. Ibrahimi alayhi salam, i cili babai i tij dhe populli i tij e dëboi nga vendi i tij. Allahu i lartëmadhuar thot për Ibrahimin: "Salamun ala Ibrahim, kedhalika najzi al-muhsinin." Paqja Allahut qofë në Ibrahimin. Ne kështu, thotë Allahu i lartëmadhuruar, i shpërblejmë atë të cilët pra sillen mirë. Nuh alayhi salam, Allahu i lartëmadhuruar thotë: "Salamun ala Nuhin fil alamin, inna kedhalika najzi al-muhsinin." Paqja Allahut qofë mbi Nuhin, i cili e ftoi popullin e tij 950 vite. Sa herë që Nuhu alayhi salam e ftonte popullin e tij, populli i tij aq më tepër largohej. Sa herë që Nuhu i fliste për Allahun, ata i vinin duart ke veshët që mos dëgjonin atë që thonte Nuhu. Por megjithatë Nuhu alayhi salam sakrifikoi dhe eftoi popullin e tij pra gjatë gjithë kësaj kohe, në mënyrë që ata të bëheshin pra njerëz të Allahut të lartëmadhëruar. E kjo është mirësinë ta njerëzve. E Allahu pra kështu thot: "Wa kadhalika najzi al-muhsinin." E ne kështu i shpërblejmë ata të cilët pra sillen mirë me njerëzit. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili u dëbua nga vendi i tij, nga Mekka, u keq trajtua, u luftua. Kur erdhi si triumfator në Mekë, çfarë i tha popullit të tij? I tha: "Shkoni se ju jeni të lirë." Pra u tregoi mirë me popullin e tij. Vëllai i dashur besimtar, dije se Allahu i lartëmadhëruar, çdo të mirë që ti do të veprosh, do ta kompensojë atë. Qofta janë në dynja, por qofta edhe në ahiret. Thot Allahu i lartëmadhuar në Kur'an: "Lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana." Ata të cilët vepruan dhe bën mirë në këtë dynja, do të kenë shpërblim. Do të kenë shpërblim pra në dynja, do ta marrin hakun e tyre në dynja. Allahu pasaj thot: "Wala darul akhirati khairun wala ni'mat darul muttaqin." E dijeni se vendbanimi i ahiretit është më i mirë. Oh, sa vendbanim i mirë është ai. Oh, sa vendbanim i mirë është ai për ata të cilët ishin dhe u sollën pra ishin të devotshëm dhe u sollën mirë para në këtë dynjë. Vllai dashur, padyshim se mirësia më e madhe që mund bëjë njeriu është mirësia ndaj Allahut të lartëmadhëruar. Është sjellja jonë ndaj Allahut të lartëmadhëruar. E në këtë muaj të Ramazanit padyshim që çdo njeri prej nesh është i urdhëruar që të bëj sa më tepër vepra nafile.
se farzët nuk diskutohen, nuk diskutohen asë një kohë. Ne të jemi prej atyre të cilët e përsosim, e veprojmë mirë, e bëjmë në mënyrë të përkryer namazin tonë, e bëjmë në mënyrë të përkryer agjërimin tonë, e përmirësojmë lidhjen tonë me Allahun e lartë madhëruar, e përmirësojmë duan tonë, të dim se si të jemi të përullur në duan tonë, në lutjen tonë, ta përmirësojmë lidhjen tonë me Kur'anin, ta përmirësojmë lidhjen tonë me njerëzit, dhe ta përmirësojmë çdo vepër tonë. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam për shpërblimin që ka i cili vepron mirë thotë: e kam parë, thotë, një person i cili dëfrehet në xhenetin e Allahut të lartë madhëruar për shkak se ai në dynja e ka larguar nga njerëzit një pemë e cila i shqetësonte ata.